Halluli, çfarë rrezikon? Nëse ty të kapin, marrim një rast konkret. Nëse ty të kap shteti, që ti nuk e ke një punëtor të siguruar, çfarë rrezikon ti si sipërmarrës? 5.000 euro gjob direkt në momentin që gjendet kur vjen inspektoriati punës. 5.000 euro gjob. Nuk të hek as zoti. Masanej, sa dit pune ka që deklaron punëtori që punon këtyve një muaj, një dit, 5 dit, 5 muaj, mastej mbaret procedurët e që janë të inspektoriatit punës. Ka që kanë paguar 20.000, ka që kanë paguar 30, ka që kanë paguar 50, ka që i kanë bërë dhe ja kanë mbyllë firmën. Edhe mbyllje firme. E kanë gjetë me 2, e kanë gjetë me 3. A mendon, Halluli, a mendon që janë pikërisht këto ligjet nga ana e shtetit italian që një farë mënyrë e kanë kontrolluar situatën dhe marrëdhënien mes punëdhënësit dhe punëmarrësit dhe sidomos kur bëhet fjalë edhe për emigrantët shqiptar, që edhe ndoshta mund të duan që të shpëtojnë këtyre ligjeve, por barra sanksioni është shumë i madh. Nuk jetohet me frikë. Po të jetosh, po të thuash jam si ai djaj pa patent që tu nuk do ndalojnë, atje ndalojnë, tu nuk ndalojnë. Po jetove me frikë, primo po i thot italiani, do të gjenë. Edhe më mirë merë ato 5 lekë, edhe flej gjumë rahat në dargët. Thash, ne para shumë vitesh, ishim i qikës të, jo të drejt, pak të shtrëmbur. Por tashi jo, më mirë 5 lekë, flej gjumë ke shpia. Se sa, sepse ndodhë një gjë që ti nuk e ke menduar në botë, edhe të vritet një punëtor ke puna, pasej ke mbaruar kompletësisht edhe si firmë, edhe si njeri, edhe si reputacion. Sepse të thash, tashi shqiptarët, si sto edhe zotria nga Greqia, janë një model që i marrin të gjithë në punë, se shqiptari fillon mjes e ndalon darke. Pra ka rendiment shumë të lartë, edhe gjithë e duan. Shumë të lartë, edhe ka shumë firma serioze shqiptare. Ne kemi një dursakun tonë, që është në Peskara, është i miku jonë, ka dy kimuntorë. Janë njerëz me reputacion të lartë. Pra, sot kanë, po, e kanë nisur me pak punë dhe sot kanë krijuar kompani të mëdha. Bravo, ka filluar me 2 punëtor, me 3 punëtor, ka 2.